Në qofë se Renisi bëni gol e tre fiton 100 euro. Që si e ka fix dreqit. Gol! Tikëm 300 euro! Edhe unë jam shukria, aso jam që për gjumi. Me vërte edhe nëse jena që për gjumi. Edhe! Kena me bëj sfit plus gaming. Kena shumë ko pa bo sfida me lojra. Kena me bëj sfit në qofë se Renisi bëj gol. Pitoj. Plep ko shumë në këtë flok ti mu. Sot kena me lujt i loj që ka qenë dikur në trend, po që ka sot... Ka qenë super bukur në trend. Sot nuk është mo, po s'ka gjot. Në qofë se Renisi bën një gol. Një gol. Vetëm një gol. Atëherë ai do fitoj, që do fitoj? 100 euro. Që thu mo, bur? 100 euro, jam pak fare. Që thu mo, bur? 100 euro. Thu. Okej, shpresojmë që Renisi të bëjë sa më pak gola. Po e lim kështu si thot Renisi, në qofë se Renisi bën një gol atëherë fiton 100 euro. Gjitha kjo tufë. Do argjot në këtë sfidë. Do e japim wow. Gjitha Renisin, do të thonë shohim sa gola do bëj. Kto janë lek shqiptare, di bie, ne euro nuk e di. Shpresoj që gjithë të sa të thonë është lek fallco. Do ik ti. Pse? Si pa gwenders. Okej, okay, nëse doni mos i kjo sfidë, nëse doni edhe ju që në ai ditë tjetër të bëni pjesë kësaj sfide, bëni sa më shumë like, bëni sa më shumë subscribe, komentoni, bëni share. Ta çojm këtë video mbi 7000 like, do ishte super dhe mbani follow në Instagram me kamemi nxz dhe le të vazhdojmë. Me sfidën. O Renisi nga vajti mu bur. O Renis! Po fok, po nuk është me bogola me to po burr. Se si ishte kështu pra na pse. Do bësh golat e Rocket League në kompjuter. Kompjuter. Futi to, futi to. Me bogol. Kamë morë ka. Po shkoj topi. O, ti shpa kapë. Kamë turbo, turbo, turbo. At, nu. Hajde këtu, hajde këtu. Ai e gati për sfidën. Po. I herë të vje mundësia, orën, i herë të vje mundësia. Shofim sa lek do fitosh o plak. Për çdo gol që Renisi do bëj, pra si që thëmë, kam me i dhonë 100 euro ose 120.000 lek sa i bije me lek shqiptarem. Do fitojmë sot! Gati! Gati! Nisi loja! Mirë! A nisi! Mirë! Nisi s'ka hyu akoma shumë, gëgjë s'ka i dedi. Ec! 3, 2, 2, 1, go! Let's go! Imagjino ta marri golin ai. Jo, e pengova. E pengova ai. Shpërtheu shoku jot. Si ka emri më të thas sik me emër? Kape topi. E pengova. E pengova. Jo, mos do bëj gol ti se s'ka shans. Ço co nona. Do mbi është ti. Ah, s'ke turbo, merr turbo opja. Di që është turbo kështu. Po shoku më mu, më mu, pasoj shoku. Pasoj o shoku. Shoku nu. Nu, shoku nu, çfarë të bëm shoku nu? Un jam nu për vete. Ka nikur 20 sekonda. O, si e kam kalu! Po, është për ta jota, ne. Oj, trash! Hec! Mos! Mos! Gol, gol! Jo, jo të lutëm! Erdi kom shi, oj, trash! Jo të Renisi! Oj, sa i trash! Mos, sa i trash! Nuk është kam turbo, mos! O, po shkon të për ta jota! Po, kam to! Po, kam shoku! Shos, e ka shtu! O, qa pritje ka boja, ka dhira! O, shok, shoku rrjat jetë i shef fort një shkreti! Kush topi? Topi! Shoku topin! Renisi ka momentin? Mos! Akoma. Ka 2 minuta që luan në çuna. Ke pa shokun, po mshtyn te mua se zbëra do të gol çan nubit. Ha, ec. Rini. Do bëj gol. O çuna do bëj gol. Do bëj gol. Mos. Bëj gol. Gol! Bëra gol. Bëra gol. Jo, zot nuk zot. O plak ti tu 100 euro kur s'u fitova. Yes! Ti mund t'ja dalësh Rini. Okej. Okay. Mertu, mertu, mertu. Rini mori 100 euro. Hilo, gol. Holy shit, që fati. Dëshu për gëllë dhe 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 Gëzuar dit linjen. E të e që të përta jo të më rratë. Di më gëve, e kam kontrolin. Oh shit, Renisi për tjeri. Unë jam mirë fare, kur si për gëllë ati, arri për qef. A, të keshë në shoku të lupë që kam. Këtu oj namur. Ikon, vdishin ata o burë, shko bu një gol, shko një bu një gol. O, zdo me ma pa golin a i, se sfitoj që jam bësaj. Shko bu një gol. Hec, hec, kreni, më të dalësh.
kështë bërë gol? Jo, s'ju të golliot, më përse boni aji. S'ju të golliot, se shkruje gjujtë aji. Dëmi aty. Qysh? O pjak, unë e bëra. Jo, më u bërë. Si se bërë ato golle, pesi e gjujtë a unë. Ja, japi për qëna. Ti kënë 200 euro, pjak. Mirë, 200 euro. Ska lidhe ato golli, ka lidhe ku shë bënë. Rest in peace. Ore, no. Tu shaj të shokë në zgullam. Një mund nja dalë është rejnë. A që të bështi? Da të bështi se jam më përështi. Shko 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 Do marrë kredi, do i di strasën, do marrë kredi t'ja brenit le. Ke edhe 30 sekunde, më që në të bedhe një 100 kone. Vjerë nisi! O, ti shë bëmë skemën dyshe, skemën me bukën. O, plak, po këta janë bota më burë, pra në e shkëtë. Ska lidhje, ja më bëtë për vete. Që që bëmë? Okej, renisi, u! A, që të pështi, që të pështi, o nuk! Vajti tasë, vajti tasë. Ti që ishë, o shuk nuk. Që si e që mërë, si që iqët. Tore, tre gollë aty, 300 euro. Ky është round i parë. Kemi dhe i round tjetër të shofim sa gola do bëri një spavë. Presë një buton të kontinjë. Po bëzi mu, baje. O, atë thash që ishin bota për zotin. O, qa bazo që në e këndhi racën. Okej, po pret për këtanë. Hec, nisi loja, gati rinjë. Sa euro ka të bëjmë qik masaj? Gati, të bëjmë qik masaj. 300 euro që në e këndhi racën. E bo një gol. Do bu në gol. Hecë aty. Plaks. O plak, në qofë se nuk e fitur lojën, nuk quen dhe këta edhi. Hajtë se do kem shoku prom, po ha. Po shpit këtë më bërë. Ti mund t'ja dalë është rejni. Mund t'i humë është gjitha lek që ke fitur dhe shtërë. Që t'i bërë, po, që t'i bërë? Ashu. Hec. Gol. Gol. Ta të shinera, e se kur fito qili. Ulezari më bërë, ulezari më bërë. E se kur fito qili. Për zotin do në vikëm shio. E bërra dhe me bëth bine. Qa goli ka po zgjebë si më quna, e? O, ko është topi, o shok. Po, po mi. Po, pro, që nga pro këta mërë. Po për zotin, a është e pra gëllu me pro. Po bërra një goli, unë hajnë gari. Mos ndili kush para se për zotin. Mos o pro. Holy boli. Hajdi të në tani jam në këshu gëtë modun. Jepi shoko, ma pasë mu, shok. Për pak dëshmikën në dhe 100 euro tjera. Kishe shansë, hapu ti, o! Mos, gol! Turbo, turbo! Jepi! Ashu, dëshë bravet. Mos! Jena nuba! Pa e mu me lojë nuk shumë legët mu. Gjitha, jo! Po bra, vetëm të saj e burë, 100 euro. Unë kam 300, që e bra në lojë është parë. Po e bënë me bota, mërësku. Mos, gol! Në bëm gol. Gol, laso. Po s'kam turbo. Po meri më burë, po të thetë kush më si mere? Qa të bështi janë nuk? Qa makinë pas ka ire? Ferrari. Më qa prit një boni zgjepzi. Ka për shok, futi turbo shok. Yes, shok. Me spawn, qok. Qa goli ka bo. Bjeri qyllit, rënis. Jo, mos i bjeri qyllit o blek, fëhet, lujt. Ua, rova, mos, si ka. U, shpërthe unioni për atyre. Ok, shpërthoj njëre për atyre. Që që bo kjo? Që që bo? Që i kam të shok nuba? O, du të shajat shok në kesh fare? Ec, mund t'ja dalë në shreni. Mund t'ja... O! O, shok! Që co mu më... Vajten për t'bë gollë, vaj... Po, dë bëjnë lesht të curri! Ti që i, që i... O, plak, si zhytën ashtu ata? Zhytën me kokë bëje gollë, hynja mu këtu dhe e ke gollë të sigurë. Zhytë të Vari desh më burë, sa nuk i më burë. Sa nuk the më, se ti tërgoj sekretët, se ti i fito më shumë leka shu, oj trash, sa pak, jo më zot. O, qa po ditje bo ka në bërë. O plak, us dit luj, si luen në këta që s'kam luen asjer. Fitoj zjebë si o quna, lekët që parë kërë pëllun dhe me botat, ta shirri si skoth. Si skoth përri. O, qa pritje boni, o. Që qa bëj shoku im nup, që qa bëj shoku im nup. O, vdish. Vdish, se hëngri fish. Po janë të ta bo gol, jeni me tre mu, bo lek të kësaj sfidës dhe i në mështë. No, s'pak se në kanë 300 euro, po si du, jam pak. Oza nuvët. Ska turbo, unë zdi as lu, as këtë cej. I ka korruptu lalika, i ka thënë luni. Mos, në pëm gol, apu, se ti pu në pëm gol, mos në pëm. Qa pritin ka bo, mo mos bërtit mu, për se jena në balat. Mos! Për pak! Shit, boj! Në bëjnë gojë, që në për shoku im nub!
E hungrë dhe i gol, e hungrë dhe i gol. Si, ja futa unë. E hungrë të gol. Po qa kam shoku nu, me i kësi që. Shoku rria ty si mut. One minute remaining. Aaaa, shumë. Qo me për gol? Le është. Ara një shumë nuk më bu, nuk boni do të gol, nuk e boni do të goli. Po qa boj trashi, kur e kam unë dorë, pse e preko të vjefsha të ratë, nuk. Qëtëso, se i humen cinerë. Me sa shohun, Renisi humi këto ishin nero, që pari fitoj sepse ishte të lyt me bota zgjepsi, edhe 30 sekundat e fundin bje shumë keshë rren, po këto golla që kanë bo këta do t'i zbresi mirë, do fitosh 0. Bje shumë keshë. Mira të, po do t'ashe 100 euro mangë. Pse, po se kanë bo gojnë. 100 euro borgjëve. Gjep! Në më thënë veç 300 euro fitove, orë, në? Jam pak! Po deshe? Nuk i dhe fare, se i marru, një fusë në gjithë, një gërishë. Ok, o që nëmë? Jam pa. Doja qyre nisi 300 euro sa i bje. Ti kisha fitullë atë. 125, 125, 250, 270, 375 i bje. I bje digut e 375 mil lekë, o që nëmë doja. Renisi fitoj 300 euro dhe kjo sfidë. Në qofë se do një dhe ju më bo pjesë e kësa sfidë. Boni sa më shumë like, boni sa më shumë subscribe. Edhe boni follow në Instagram e kam e minë. Artjollz! Edhe letë, shihëm Video tjetër.